transferohet nga detyra e shefit antidrogës, Sokol Selfollari, për një detyrë tjetër në drejtorinë e projekteve strategjike. Lajmi konfirmohet para një raport nga vet oficeri Selfollari. Po sigurisht që isha ndjeni, për deri sa e kam kërkuar vetë edhe kam qenë i njoftuar për të lëvizje. Edhe ju si të dini, unë kam një kohë gjatë që shërbej në sektorin antidrogës dhe edhe lëvizje e re që është bërë, mendoj që të putet me gradën, me kualifikimin edhe me kërkesat e mija për karrierën tina. Tashi unë po vazhdoj të përsërit që kjo ka, në tondi njare s'ka në si lidhje me njëra tjetër. Lëvizja ime ishte e planifikuar dhe s'ka lidhje me njare me për cilën të bëhet qak. Nuk është karkim e radhë parë, nuk është tjesh lëvizje paralele, pra unë lëviz në të njëtën gradë dhe nuk ka asë gjë ku për të lidhë me, ose për të imit, për të kalidhur me ngjarje ose me... Pra ju e përgënjeshtroni shkarkimin? Po sigurisht që e përgënjeshtroni. Nuk ka asnjë shkarkim. Thjesht ka lëvizje në bazë të ndryshimeve strukturore që janë miratuar së fundi. Selfollari hedh poshtë pretendimet e ngritura në media, se bëhet fjalë për shkarkim, dhe se kjo ngjarje ka të bëjë me bllokimin e avionit në Divjak, të dyshuar se do bënte trafik droge drejt Italisë. Vetë Selfollari ka drejtuar disa herë zyrën antidrogës në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, duke mbajtur dhe funksione të rëndësishme në të nga vitet 2004 deri 2 ditë më parë. Zyrtarisht, transferimi sipas drejtorisë së përgjithshme të policisë është bërë për shkak të hapjes së një sektori tjetër në drejtorinë e projekteve strategjike, detyrë e cila ju besua Selfollarit.